Zoti President I Republikës, të nderuar zonja dhe zotri deputet të zgjedhur nga populli, të nderuar shkëlqësi ambasador dhe përfaqësues të trupit diplomatik, të respektuar përfaqësues të komuniteteve fetare, të dashur bashkëdhëtar, me nderin që më ofron mosha dhe përvoja shumë vjeçare në këtë tempull demokracisë, kam kënaqësinë të deklaroj të hapur mbledhjen e parë të legjislaturës së 8 të Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Kolegë të vjetër e të ri, mirë se erdhët. Mirë se erdhët dhe urimet më të mira për zgjedhjen tuaj, për të qenë në çdo moment në lartësinë e misionit dhe të përgjegjësisë që vota e popullit na ka ngarkuar të gjithë. Kjo legjislaturë është nga të rallat e Kuvendit Shqipërisë që nisë pa bojkot, dhe kjo falë forcave politike që përfaqësohen këtu, por para së gjithash e mbi të gjitha falë popullit shqiptar, që si një sfinks i heshtur, i mençur dhe i përmbajtur, larg zhurmave dhe tamtameve fushateske, vendosi me votën e tij të ndryshoi mënyrën dhe ritmin e udhëtimit të Shqipërisë drejt Evropës së Bashkuar. Vendosi ta bëja të më të ndershme, më të mençur, më të saktë dhe më të shpejtë. Ai na dha të gjithëve një mesazh të qartë kundër politikave arrogante, prepotente dhe plaçkitse. Na bëri thirrjen e madhërishme që më bukur se kushdo e ka shprehur Nën Tereza. Ku është urrejtja të sjell dashuri? Ku është dëshprimi të sjell shpresë? Ku është dyshimi të sjell besim? Ku është ndarja të sjell bashkim? Uroj të dalim të gjithë faqebardhë në detyrën fisnike të deputetit, duke mos harruar se ajo na kërkon përkushtim, pasion dhe ndershmëri, kërkon bashkëpunim dhe mirëkuptim pozit-opozit, sepse aty ku mungon mirëkuptimi, edhe qëllimet e mira bëhen të padobishme. Uroj në mënyrë të veçantë deputetët e zgjedhur për herë të parë si përfaqësues të popullit, të kenë sukses e të mbrojnë dinjitetin e ligjvërësit shqiptar dhe të institucionit themelor të Republikës sonë parlamentare. Ju që hyni këtu, lereni jashtë tempullit me ndjemadhësin, interesin meskin, mos mirënjohjen ndaj njerëzve të thjeshtë. Merni me vete çdo gjë të mirë të popullit që ju votoi, e mbi të gjitha dashurinë për Shqipërinë tonë. Ju faleminderit.